Neve se vun ja ka njës, kjo më morë me këtë punë. O, kur jë morën me këto punë, kë bashkë qatë periud e vuj ke fruthin. O mjaft, o mjaft, bol, bol, po shmë qesh, më shmë, baj, baj, baj. Po ti mërti që më nëzive jetën ti, qëfar do, qëfar kërkon dhe mua? As zhomi nuk bëna unë, farë bëna unë. Që fare, krit, dot, bre, dot, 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 në kope, në kope. Shumë mirë, dot, shumë mirë. Mere kopen dhe hajdilit gjitha një sajete. Qo, qo, jasht, jasht, hajt, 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 hajt. Ti, aty. Po, profesoresh? Ti, Gjoja, je personi më i qetë në klasë. Është të vërtet, apo thjesht? Shtiresh. A, po, valla, kështu jam. Bravo. Atër vjoj me mësimin. Qëpar mësuam në orën e kaluar? Po, vetë sot e erda. Moj vajz, të duket sikur më intereson shumë? Hmm? E di të çdo thot t'jesh më mira në kimi. E di, qëpa është kimia për ty? Lënda atraktive? Sta që asë gjamore. A e mbëlla ty. E mjep të ose këtu janë të mjetë. Ai dilesh.